Erjon Velia i priti në një takim ministrin Ukrainas për industrit strategjike, ku njoftoi se Tirana do të ndihmojë në rindërtimin e qyteteve të Ukrainas të dëmtuara nga agresioni rus. Tirana është një qytet si motor me qytetin e Kharkivit, ku ne kemi një shkollë që kemi sponsorizuar, dhe ajo që po flisim me ministrin Kamushin është që ndoshta ka ardhur koha që ta koordinojmë të gjithë këtë përpjekje, ashtu siç kryeministri Rama dhe president Zelenski po koordinojnë përpjekjen diplomatike dhe ushtarake. Unë besoj që në përpjekjen civile të rikonstruksionit, qoftë për ato që quhen vendstrehimet. Ministri i Ukrainës vlerësoi mikpritjen dhe punën e bërë në kryeqytet për mbarvajtjen e samitit Ukrainë-Evropa Juglindore, që u zhvillua për herë të parë në Tiranë. Para së gjithash, jam mirënjohës që na keni ftuar në qytet, që na keni ftuar në këtë samit. Ju dhe kryeministri keni bërë punë të shkëlqyer, duke sjellë të gjitha vendet ballkanike së bashku, dhe do të jemi të suksesshëm, sikurse edhe duhet të jetë. Tirana gjithashtu është edhe pjesë e Këshillit Koordinues të Qyteteve Partnere, që ndihmojnë në procesin e rindërtimit të qyteteve të shkatëruara nga lufta.